Irani duket se do të ndërmarë sulme ndaj Izraelit, pasi ky fundit goditi me raketë ambasadën iraniane në Damask. Pavarësisht deklaratës së Shëbas është në gatishmëri të lartë për shkak të një paralajmërimi të tillë nga Irani, Teherani zyrtar nuk tërhiqet, por shkon edhe më tej, teksa këshillon Shtetet e Bashkuara të qëndrojnë larg Izraelit nëse nuk duan të lëndohen. Kemi lajmëruar leadershipin e Shëbave me një mesazh që të mos bjerë në kurthin e ngritur nga kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu që mund të shkaktojë një luftë drejtpërdrejt mes Iranit dhe Amerikës, njofton zëvendës shefi i zyres presidenciale iraniane, Mohamed Jamshidi. Sipas të njëjtave burime, si përgjigje nga SBA ka qenë kërkesa që të mos shënjestrohen strukturat amerikane. Letra vjen pas sulmit të Sahanës, ku Izraeli bombardoi konsulatën e Iranit në Damask të Sirisë, duke vrarë 7 anëtarë të gardës revolucionare, mes tyre dhe një komandant. Teherani akuzoi Washingtonin për përfshirje me anë të mbështetjes për Tel Avivin. Goditja e Izraelit nga Irani do të ishte përhapje konfliktit në këtë rajon, teksa vijon lufta ndaj Hamasit, ku janë shkaktuar më shumë se 33.000 viktima. Kujtojmë se më herët, CIA lajmëroi Izraelin për një sulm të mundshëm gjatë orëve në vijim, përmes një breshërie të madhe me raketa dhe dron nga Teherani. Për këtë arsye, qeveria e Tel Avivit vendosi që të heqë plotësisht nga funksioni shërbimet GPS.